Por, për një burgaxhi, kur dal nga burgu, dita më e bukur është me ato kur e pret të dashura vetëm bish, para se ta pres familja. Me fol realitetin. Se ti nuk ja vesh babës edhe nanës, se burgaxhiu se dalë do vrim. A kupton? Pse ta shikoj familja, pse ta shikoj familja burgaxhiun, doli ki po na kap neve. Kështu që kanë një të dashur, kur ti bi rradha marrë me taku ne. Unë për vetës time kam që dita ma e lumë të jetës time është për Zotin në Rinas, ditë që kam dalë nga burga, ditë është nisë dashura ime. Nga Italia. Ha më. Si jeni? Mirë, faleminderit. Si je ti? Ala, se le për gjysë muhabetin, që bë A thotë. ti Ja. ju të vazhdoni juve? Jo, rri, rri, rri se të pësosh dhe ti nga jeta. Rri dhe ti se të pësosh nga jeta. Ha, filloj, se mos na qenë tjerë mos, ngeli do ma qyp A, të se kuj. ma le e, fiksove fare. Po të nga që po flisnit prandaj. Jo, ma bet po bën. Ditë që, do me thanë, ditë që del nga burgu thash, është vetëm kur të pret e dashura jote. Se ti, Pa. Unë kam shumë dashura, Klajt, nuk e di kush të presi më përpara. ke në burg, këtë burgaxhit ka në bish. Kur je në burg, unë kam pas fol me 40 vajze për vetës. E, unë me 40 tjerë, me 3-4 po. Por vajzë, nuk është e thanë gjë, vajzë për të marrë më shembull o bish, edhe për me ja dhënë dorën dhe kur del jashtë, me amur me qenë në shtëpi, çfarë do që të ketë kalu, vajzë është ajo që të vjen te dera e burgut, dakord, Ja që të vjen nga Edhe të pret deri Vajzë është ajo që gjindet do vlla. Deri ditën që ti del nga burgu, ajo të pret. Ti jo bish je burgaxhiu më i poshtër, nëse ti ja kthe kurrizin asaj vajze që ajo, nëse ajo vajzë për ty, gjë pak mu, është nanë, Tani ke ba, fort tamam, motër, tani ke fort vlla, është shok jete, sepse ajo po le familjen e vet, edhe po të vjen ty të dera burgut. Edhe familja jote mendohet të të vis të të vjen një herë në muaj ose një herë në 2 javë, se varet se çfarë ke lënë ti, çfarë ke lënë ti jashtë, sepse ti ndoshta s'ke lënë asnjë gjë jashtë të bish. Edhe familja jote kur të vjen e qef një herë në muaj, ndoshta i blen ushqimet i merr me borxhe. Se ka sa dush tani bën se burgaxhit më shumë kanë të rgëllek se sa kanë burrni. Ta kesh këtë gjë për me, burgaxhit shumica Se unë më shumë. Mas hapit, nuk eci mas portave. Ka? Unë eci si mas hapit tim sa kam takallove mas gjëneve, kupton vllai. Për ta po kesh këtë zile pak një sekondë, se më shmendëm më shkruajt mesazh. Po pra, po jo, burgaxhit të bish, po tani je në burg ti, je në burg ti, prit, je në burg ti, su familjes tim sill parfum. Je në burg ti, su familjes më sill rroba Adidas. Ti rroba Adidas ti si ke vesh ndoshta në herë jashtë. Ja për shembull, a doli fajri, ja ku e ke, a doli fajri botë si VIP, si famoze, si çdo gjë. Sot e ke tu lyp në për TikTok një palë rroba ja çon Ols Nazari, një palë 100.000 lekë ja çon një tjetër. Kur doli fillim, Këto muhabete nuk botë si- interesojnë mua se shyqyr Zotit kam 20 vjet rrugëve jam marr, 2 lekë me janë i kam, familje mirë e kam, që Okej, po s'po po zemër, vlla, Fajri ka bë 10 vjet burg. Fajri ka bë, vetëm gjon pak, më burg se unë kam. Dëgjon ça bën, ça kanë, ça s'kan, as më intereson. Po pra, unë them Fajri ju ishte për shembull që u matë si kishte njerëz që e suportoshin kur doli lek njëri lek tjetri. Sot e ke duke lyp 100.000 lekëshe. A kupton? Ngelin 2 të natës, ka 10.000 vet audiencaj. Ngelin 2 të natës tu lyp për 100 pound. Qa të Di e bojë, fratelo, më ça bën tjerë, dhe më flas për veten time, për tjerë, nuk e di ça kanë, ça s'kan. As më intereson. Ja, për shembull, gjeti këtë vajzën këtu, kjo minoren, o birë se kjo është vajzë, është kalama, e kupton. Gjeti këtë vajzën, e mori për. Aman, qa muhabete hapim këtu. Këto muhabete kanë ikur, unë s'kam qef t'i përmend fare, a kupton. Jo, po e kam fjalën s'di e vajzë re, por nga gabimet mëson. Ti nuk e ke idenë si e shoqëru me njeriun. Vet me atë, nuk është që ka marrë Një sekond. me zor, Kjo vet ka shku me atë. Po është mi është e rrëmben më shok, e rrëmben fama, e rrëmben se është e vogël më shok. Po mirë ba, ka rëmdhy, ka mashtru, ku di qon çka ka bo. Po kjo me qef vet ka shku me atë, nuk është që ka marrë me zor. Ja ka pas qefi, ka shku. Po pra, po mos i kesh, gjej sekond, po mos i kesh motrat në atë gjendje, ti nuk mund ta mësh një vajzë ta degjenerosh, a kupton? Një kalama, që kalama, mund vjet turp me dal me kët, me bë ato gjeste. Di çka kam bo këtë të Ndoshta kjo është shumë e gjatë në trup, shumë e zhvilluar, po është në mendje është fëmijë. Ajo duket. Po mirë më Po Nëse, inshallah, se nëse ke nuk e llogarit që të bëhet nusja diku, do, do me thanë, të bëhet familjare, videot, ndoshta TikToku s'mbyllet asnjëherë, se po mbyll TikToku. Tani aventura kanë gjithë gocat valla, siç ka shku kjo bërë aventurë, shku ai. Tani normale Po, do të pra, martohet. Po këto muhabete kanë hiki herë, kuptoj, e kam, e kam mbyllë me kohë këto muhabete. Tash jam për Terezit. Au knaqet, ja bën e qef. Au knaqet, ja bën e qef. As si lloj Jo ka gjëje. rëndësi që jo As si lloj gjëje. Vetëm një pyetje kam. Sa pak rëndësi ka. U vetëm një pyetje, vetëm u vetëm një pyetje kam bëj. Hale. Varet çfarë pyetje. Drejtën, a ke shku me fajra s'ke shku? Drejtën, si Jo. femrat burrnesh, a? Jo. Tashi mos bë kështu, më betesh më kupton se unë i kam bërë gjëra, do s'kam qejf ti përmend, e kupton. Normale që do thot kjo. e. Okej, po po të pyesë ti. Normale, Ka shku Allah dhe vë zotin. Unë e kam mbyll ato gjëra, e kupton, s'kam qejf ti Po, përmend pra. më kupton atë lloj gjëje, me thënë drejtën. unë. Duket që fytyrë që kur thot jo, duket që po thot po, e kupton. Unë mendoj ma mirë që është, ma i mirë është Greca, thonë se me Grecin nuk shkoj. Prit pak, unë mendoj se ma i mirë është Greca, që edhe me Grecin nuk flas, ma i mirë është Greca se sa fajri për ty, për zotin, me për realitetin. Pastaj Greca e mirë keq, Greca të bënin këtë platformë, për unë, me për realitetin. Pas unë kam pas 100 veta. Po mirë ti, 2000 veta si ke pas ti, ku ke qenë me Grecën? Mirë, çfarë lidhje ka? Pa Grecën. A, pastaj audiencën e mba kush është i zoti, ja kupto. Unë tash audiencën e kam ves, po më mba as Greca, as tjetër e tjetër, e kupto. Po kjo audiencë ke 200 veta, ke 300 veta. Po mirë. Të tjerët këtu ças po bëjnë se kanë kaq veta. Unë i shketa mund të nejt këtu mbrin, mbrin mu këto. Këto. Po të rrisë, të rrisë mos rri menin e njënit merë, se të pëlqen, se ti vajzë king e je. Për çfarë të rri ti? Lidhja jo. Sa lidhja jo. E sa vjeç Pastaj ty të rrinë dhe vajza që thonë o pse s'jam dhunë si kjo, për ne të rrinë ty, o pse s'jam Po jo, dhunë si kjo. gocat e kam mirë unë këtu. Shqyqyr që e Ha? kam. Gocat e kam mirë këtu, shqyqyr që i kam. Po pra, ato rrinë aty kuriozitetit, si fare. E, po kjo doli të tabela, dalin nga Dohani, doli tabela. Do të Po, nuk mbyllet jo po ha, se ta ka qit po hiqe kështu jo. Ore, doli ty, jo, mos të mos ka dalë. Okej. Edhe si patë ma beti në birë, dita më e lumtur ka qenë për mu kur unë zbrita në Rinas, që më priti e dashura ime që kisha 7 vjet me ta. Ajo ka qenë dita më e lumtur e jetës time. Po ka dhe nga ato çunat që kur folin me një gocë ato i thonë, ja po do martohem me ty, ajo e pret gjithë jetën. Ja po do martohem me ty, do bëj me ty kur del nga burgu ajo, pe kap tjetrën a asaj, çaj mbeti asaj e priti, e rrofta ajo që e priti gjatë ato vite, sakrifikoi e majti me të hongër, me të pi. Po pra, jam dakord për dhunë. tjetrën. Ka dhe nga këto, kështu që për mendimin tim nuk është se e flet ta presësh shumë një në burg. Se pastaj ai mund t'iki me tjetrën, mund ta gënjej, e kupton, mund t'iki me tjetrën. E le këtë pastaj shkretën, e le. Varet Po nga pra, tipi, unë këta po i nuk the- Nuk janë, nuk janë rob qit njësoj, e kupton. Ore, edhe unë këta po i thosha këtij, nëse një vajzë, nëse një vajzë pret gjithë këto vite ty, është gjinaf që ta lesh. Unë për shembull kur dola u marr najtëm bashk, najtëm edhe dy vjet tjerë, pavarësisht se nuk na shkuan gjanat, edhe u ndam. Po pra, po se ka dhe nga ato Por. çuna që e pret goca, kuptoj, pret që ato vite që për të ngrënë, për të pirë, të gjitha e vjen fundi e ik me tjetrën kur del nga burgu, e merr për shtëpi. Kështu që va, ore varet dhe nga tipi, a kupton se s'po them se. Po pra, po varet se varet se çfarë ke tregu ti për ato vite me atë personër, se ti e ke tregu veten tënde, a je femër burrnesh, apo ti mundesh me e pa atë person, a është për ty a s'është, mor, ti për të në burg ka bën një krim ai. Po, ti mundesh me vërtetu atë maj, as të maj, ke atë don, as të don. Po pra. Ta kesh për i me, një që në burg që e do dashurën e vet, ai e ma 24 orë në telefon. Kash di unë, dhe me thanë, ai që e do një femër, e ma 24 orë në telefon e ma dhe psa në burg. Tamam. Kash, ai që e do dashurën e vet. Ai që gjerë justifikim, jo po erdhi kontrolli, jo po një shok, jo po do shkoj këtune, shnet. Unë për vetës time kam nejt 6 vjet me telefon hapur në burg. Ku do, 24 orë. Jam dënu 5 herë për telefona në burg. Jam kapur që se kam mbyll telefonin një herë një sekond. Pasha zotin. Por, po. Ai që don ma telefon. Dakor, edhe ti po e deshe ti i përgjigjesh do rrish telefon non stop, sepse ti i ke thënë jetës unë e kam me shta. Po. Po si ti thush tani, si të frasish ti dhe me ato ti. Pse s'merresh me këtë gocën, ti? Pse s'martohesh? Ah, o Klajt, pse s'martohesh? Me ka? këtë? Si ke jemi ti e gocë, kam pa direkt. Po qa me u martu me mua ata në bëjnë kile kile për... E, ata e morën për mirë shëpish. Dora ime s'ka, ka E, po. që ka? Po pse s'më ka fillo ti mu më? Ha? Jo, ka pedal. Po s'ka mërë se... Se di. Unë kam 7 muaj që të ndjeki për shembull ty. Oh, Edhe para se mi bë monzat, para se më bë buzët. Kam ndjek. ah. Eh, po mirë. Bara bek, bara. O i lëzime, ha, urdhëro. Po, tash ju të dyja jeni në burg? Ja, unë jam psikiatri, ti jam burg. Ha, përse e kam seriozisht, se se di. Unë jam psikiatri, moj. Ti jam burg. Ishim takos. Arë, s'po tallem, se kam e Presë vërtetë. është ti mu kur të dalim, ma thë, Mirë, pra në qoftë se jeni isha lirim të shpejt, e me pas mirë, edhe kështu paçi të mira, pra. ha? Paçi të mira, osona. Inshallah dalim, inshallah gjejmë me gru të bukur, të martohemi, të bëjmë Inshallah, familje se dini. ngelen burgjeve. Sa më Po na shpejt gjesh në nuse ti ne. Ore, unë i dal, unë jam, se unë jam psikiatri, unë dal kur duhet, një kur du nga Po psikiatria. ju Po ti që jam burg. dili, dili njerë juve se e gjejmë nusën, për dili. Ai s'është në burg, vetëm unë jam në burg, ai s'është në burg, Kladi s'është në burg, vetëm unë jam në burg. Kladi Aha. qarkullim e ke. Ik në Angli, takoj, martoj. Arri në Angli ti e Kladi. Po, unë jam psikiatri. A prano ke marrë në taku këtë psikiatria mu? Kemi po të rrët mirë, si jena ti, do ka je mirë. Po Kladi, Kjo është shumë vajzë, unë du se kjo është e drejtë më burg, kjo është Gruan qoha si dhe në Angli. E punoni bashkë aty. Pa. Bëni Hajde se 19 vjeçe jam, 19 vjeçe Po. pra në tetor. Pa, pra, do rritesh për neta mund do rritesh, ke me mësu, ti sa ka me mësu jeta, po kur të të vinë men, do të hikin dhent, dhe të kanë hik dhe edhe kusherja. Inshallah jo. Pse se vojta veti muaj po. Tani, ai ke E, të mi kloc, mi kloc. Po, kështu kur rri me shpitin, Durrës rri? Në Tiranë. Dale, Po. e vojta vjetë Po ja ik në Angli, ti, pse si ke në Angli ke Klajdi ti? Martohet Ne me s'po e Klajdin. dalim dot këtej, t'ja dalim në Anglinë, qa thua. Të hikin në Angli ke Klajdi, kjo era parë që futet se të me... Kjo, gjej se kon, njëra ti ku ka shkel fajri një herë, unë, mu bo të këqi dhane dytë bashkë, unë ati nuk shkel një herë. Po ja, Allah, se Ai, e dakor. dan ti e burë, se që ka ika. Po, ja, ja, unë ta di. Mos më merrni rob tjerë se unë kam bezdin, qofse do vazhdoni Jo, jo. kështu unë jam të dhënë në live S'ka edhe. me Klaj, s'ka bo gjo me thirën kjo. Po s'kam qef të përmendën, apo të të përmendën rob tjerë këtu se këtu Unë jam. s'fola se më të përmend, unë thjesht thash një gjë. Thjesht bëni një pyetje kjo, i kthej përgjigje këtij, a kupton? Nuk ka se thash ku ka shkel fajri, unë unë kam qef, po kupton se unë i kam mbyllur ato mohabete dhe s'kam qef as me e përmend emrin ku jam unë në për prani. Kur mos jem unë përmendën emrin bën çfarë do unë. A kupton se unë i kam mbyll, kam kohë që i kam mbyll mohabete dhe s'kam qef as me përmend as me më përmend. Ok, vetëm edhe një pyetje të fundit kam. Me kunatën tënde Anisën dhe Lolën je taku apo s'je taku? A, unë jam të hik, pra, unë hik. Le, le, se për shaka, rri. S'ka Ik, se. se je gocë e vogël për neve, ti, ik atë keqen, ik. Kam qef, po kupton me i përmend. Ora vetëm një pyetje të bëra, thash a je taku me kunatën tënde, nuk të përmend emra. E, jam të Anisën- hik, po. Rri, ok, rri, rri, se s'përmendim ma, rri dhe pak. E, jam të hik, jo, të rrim të shi. Ik, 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 rrugë e marë, Zoti të ruaj, Ciao. inshallah. Paqe. Ciao. Fala Anisës dhe Lolës. Klaj, Ha. Po ti njif, Ha? Qa po thoshe ti Lëlësi? Fiksove mu me ca ma betesh parë. Para se të vinë dhe kjo goca. Ore, tha shumë gjana unë, po problemi është edhe një herë. Shumë Allah. Edhe një herë o bish. Burgu ka pasoja, burgu të le me pasoja, burgu të largon nga familja, burgu të largon nga gjaku jot, burgu, burgu të nda, të, ti mendon se duke qenë burg unë kam burrni, burgu të zhburrnon, burgu të tupron, burgu të shkatërron jetën o shok. Legenoz, burgu t'i bën gjithë, di më zë më vëlla. Pra, pra. Dhe kështu që mos e quj burgun ti, ti dhe tanë burgazi. Para s'po e fundit. Ore, gjë pak mu. Kam bë burg që 15 vjet. Jo veç për ty edhe për mu. Po për tanë burgazit. Unë se maj veten si trim se Burgu- jam burg, as nuk dal tu në TikTok me hap bythë se jam burg. Unë dal tu vetëm me kalu kohën, e vra, me hap bythë është hapu ki shtëpia ime gjënë që kam. Ajo është me hap bythë, që me hap bythë se jam burg. Jam burg, je vajzë. Unë un them, njeriu më njeriu më korrekt në këtë jetë është ai që dhe një foto nuk e nxjerr në asnjë lloj profili. Edhe WhatsAppi, edhe WhatsAppin që e ke personal të jetë pa foto. E kupton ti dhe WhatsAppi, jo më të publikosh. Në momentin që ti publikon video, publikon foto, tu hangër drek apo dark apo poston gruan tane nëpër internet apo familjen tane, ja si të june, ti nga aty ke hup burrin tane. Allah, se s'publikoj gruan time në internet, më se qiro të Po, po flas ti, jo, po flas përgjithësi, po se- Po, Ore po flas përgjithësi, ore s'po them ti për të tan globin o shok, për të tan globin, kush është ai që publikon një foto personale si në internet, si në Facebook, si ku do që ka rrjet social, ti aty ke hup nderin, ti aty ke marrë një koment negativ, ti aty ke marrë një sharje, ti aty ke marrë një fjalë që ti se pret asnjëherë, ti aty mund të të merret foto familjes, mund të të postohet në rrjete të tjera, edhe ti ke marru punë si njeri në atë moment që ti përzin familjen me një rrjet, me një internet, me një rrjet social. Kjo është rrjet social. Është fjala për të krijuar edukat, po këtu nuk është edukat, sepse shqiptari nuk ka edukat të familja vet një herë o bish. 80% e shqiptarëve në shtëpi kanë luftra, zanje, rrahje, sharje, gjithçka. Na e vetmja në Shqipëri që na bashkon o kur a Bajrami, o kur a Viti i Ri, o kur është pranvera, vera që është ajone, nuk na bashkon Shqipëri ne asnjëherë njëri me tjetrin nëse ne nuk kemi një fest. E kupton? Asnjë gjë nuk na bashkon në Shqipëri, në Shqipëri. Ne vetëm kur kemi ndonjë fest, kur kemi një gjë, thojmë Ja kena bo hallat qa hiku për këtë vit, se vitin tjetër do t'ja qim rëp njëri tjetrit më shumë. A e kupton? Këto kemi në Shqipëri. Që është mentaliteti dhe mentalitetin se ndryshon dot ne. Mentalitetin në Shqipëri se ndryshon dot ne. Pastaj halle probleme kanë gjithë vëlla, në gjithë Europën, edhe europianët kanë halle probleme me familjen. Po qa halle në Europë më valla, në Europë, ore shoku, nuk ndodhin vrasje në Europë siç ndodhin gjëna në Shqipëri më shok. Po mirë, se Dakor. Pa, kështu jemi që. Po Shqipëri, një sekond, në Europë s'ta akuzon kush në Shqipëri një vajzë ta akuzon ty, se s'të don ma, thot më ka kap me zor. Në Shqipëri ta akuzon vajza jote, thot më ka kap babi. Ka ngacmu babi, thot seksualisht, sepse e mëson mami dhe dashnori mamit. Një vajzë në një kushëri në Shqipëri ty t'akuzon për përdhunim. Një motër ty t'akuzon se ngacmove motrën tënde seksualisht. Çfarë s'ndodh në Shqipëri? Unë kam pas njerëz në burg. Kam pas njerëz më të ndryshëm nga në burg. Kam pas baba lotin baba, kam pas një prej Dibre që nxirrte lotin për ditë qante. E kishte ardhur i shkreti me 12.000 euro nga Greqia. Vajza ishte lidh me dashnorët, kishte vjedh lekët në shtëpi, pasha Allah nuk të rrenj, për atë Zot, kishin marrë lekët në shtëpi këtone, i ja kishin dhënë dashnorëve, edhe kishin bërë dënesim babës vet ngacmim seksual, kishin fut babë për babë, ka ardhur baba nga Greqia ishte fut mes dy vajzave. I kishte përqafu dy vajzat që ashtu dhe vajzat i kishin bërë video. Dakor? Edhe futën babën e vet në burg 12 vjet burgere. Kisha tjetër nga Saranda, që e kishin dënu 15 vjet burg, ekspertiza thoshte që s'ka kry marrëdhanja ADN, sepse bëhet një ADN o bish. A dënoja kreta kur ve puna e dënun prap. Në Shqipëri ça s'ndodhë në shok. Në Shqipëri fiton vetëm ai që ka pushtet, që i qet prokurorit i qet ja 20 veta atje në se ore nuk janë thënë se këtë prokurorët në Shqipëri marrin lek që i lërojnë disa dënum thënë janë të pafajshëm. Por prokurori kushdo çdo hap që shkon kërcënohet nga bandat të bish. Unë e di mirë si si funksionon. Edhe e liron ata ne. I thot, i, i thot, ose i thot ai, o merri lekët, thot le punën, ose më qit mu të pafajshëm. I qet njerëz çdo cep, nuk është të thënë se çdo prokuror në Shqipëri është i korruptu, më shok. Por ti ke njerëz jashtë, nga burgu ti çdo vend që ka prokurori shkon i çon një letër. I thu filan ditë do të no do të vej tritolin, do të shirop. A, do thotë është i pas kemi prova për këtë, thot. Ai burgu i ka fut njerëz në dhe. Unë e di shumë mirë si funksionon në shok Shqipëri. Por, në Europë nuk ndodhen që motra me akuzu vllajn për përdhunim, ngacmim seksual. Në Europë bashortja nuk në, në Europë bashortja nuk thot që më ka shi burri pa dëshirë. Në Shqipëri unë kam pa akuza, kam pa akuza burra në burg që ti e çilibrim me gruan i martum, kur shkon gjendje civile thu, unë e pranoj burrin tim, shështu ropqim si është në të mirë në të keqe, do shije me ta përjetësisht edhe në të mirë edhe të keqe. Dhe gruaja thot, pas disa kohë thot, unë do nëse burrin tim, thot se më ka shi mram pa dëshirën time. Ku ndodh ajo? I mashkull do bish. U mërzune me gruan, po, do ja hipish gruas në darkë ti, je mërzit, je mërzit, u ngref kari, do i fusish karin gruas ti. Gjove? Por ajo gruaja që sa je pidhi ti në darkë që bën dhunë, të akuzon për dhunë, ajo ka i dashnor për mrapa, që e mëson. E ka mashtruar i motërshimi. Ka shefi me ty, normale. Femra po s'la pidhi në darkë, po s'ta la me shi, normale dhe shit me një tjetër, normale, që logjika, që direkt. Po pra, Ka gjetë amshor tjetër, e frati, duhet me gjetë, duhet me lqu. Pa nesër se këta probleme ndodhin në burg tani në Shqipëri. Ora, u kam, o vlla, gjej sekondë, unë kam, ishte fillime se tani se bëj, ma ishte fillime, kur isha në burg të Peqinit, flisja me një vajzë, me një grua nga Elbasani që ishte i martuar. Unë atë natë që i thosha unë për shembull, po, sonte s'do shihesh me burrin. Ajo nuk u rritë në dhomë vetë, kishte me mu gjithë natën, nuk shkote me flet me burrin. Unë isha kalama, 18 vjeçëre, nuk merre vesh se qa jeta, qa familjes, unë isha në burg pa kari. Edhe po kur i thoj unë asaj, sonte s'do shihesh me burrin, ajo s'u shinte rrite me mu të natën në telefon. Kisha shokun e dhomës, e kupton, tallte karin, mbante telefonin e hapur, ai tu shi me burrin, për shembull, ai tu shi me burrin, mbante telefonin e hapur, me vja voce, të në dhoma se si e shinte ajo dhe si e ulëriste kjo ne. Ajo, ajo e dite që pa e ngjon vetëm ki. Në njëkohësisht, ai pa e shinte atje, ke menote se kia tira me dorë këtë në burg. E imagjino, ai kari kishte ngretë kishte ngretë zanin në mes dhomës të gjithë të në dhomë, hopi, qa e kupton, si, se si e shinte ai robqimi. Film porno live ti direkt, eh? Film me qime, hajde qime se filloi filmi. Po pasha zoti nuk të rrere, për zoti, tu shi me burrin edhe dashnori tjetër në burg në telefon, me telefon hapër. Unë unë për vetë që s'kam pa në burg, o shok. Unë s'kam qanë gjithmonë, nuk kam qanë kundër, kam qanë kundër njerëzve që vjedhin numrat e motrave të shokëve, gratë, numrat e grave të shokëve që ja shpërndajnë, për shembull, se shi që ndodh në burg. Për shembull, X person e din që ka gruan biznesmene, se ka ndë nga të në burg, që vetë s'kan lek, po i kanë gratë biznesmene. E di e burr ja merr, do ja merr ai burgaxhiu tjetër i mori gruan rumunit tu vëlla. Rumuni doli mori gruan e i tha, i ti e qifsha rob që në ato maska ti ne, e qifsha mor. I mori gruan rumunit ai vëlla. Rumuni, rumuni do fol telefon e tjetri qante aty mori gruan ky e bot. Po le mos se rumun jam mësu njëri me tjetër, unë po them shqiptar të blerë. Për shembull, ça boshin në burg? I merrshin gruan për shembull, Numrin e gruas. Ora, di ti si ma... Numrin e në telefon, ti çon mesazhe mrapa, valla. Kujt i shihen gratë më shumë? Kujt i shihen gratë më shumë? Biznesmenave apo njerëzve të thjeshtë? Kush menon ti? Zore, mu ma mene biznesmenave pak më shumë. Jo pak më shumë, po 100% se gratë e biznesmena, biznesmeni jo bish. Gruaja e biznesmenit të bish nuk varet nga bosi, se ka burrin bos, ai do merret burrin të shit gruan për natë shoku. Ai ka ndru, në disa femra ndron. Dhe gruaja qa bën marr një dashnor me lek, e marr një djalë tri veç për me për me i knaq shtëpinë, me bë urdhro si urdhro me hakë. Qa qa do bësh ti? Qa të intereson ty je, nga jeta më shumë se kesh një grua ti për shembull, me ti prezanton kushtet, a kupton? A ja ta e kam veç për shqirje. A kupton? Ty si intereson as me shit drog, as me bë asnjë gjë. Si do rrezikoje ti për shembull? mal, merë Me atë- shi një grua, si do rrezikoje ti me shi gruan e një bosi apo me shit drog? Ma mirë shes drogë, qiqa dem, Allah, s'kam nevojë me ngataru me gratë e tjerëve, Allah. Unë qi kurva, Allah, me, me kurva, me eskorta. Theme se sa lek do Po të gruaja zëmë, bosit e po gruaja bosit eskorta është e shoku. Të rom, të rom qaf miletit, thot burrim ke qi. Gruan thot, gjë, gjë, gjë. Gratë e shokëve nuk i qi, unë dashnorët e shokëve nuk i qi. Po sa, po flasim për gra, unë, ore, po flasim, ti je biznesmeni se Dashur me pas ti, me pas ti, unë s'ta ngacmoj, qëtu i 100 vjet. E fare, ka femra sa dush. O zotni, s'kupton ti që jam të thanë. Ore, zuna ti një biznes, një vaj, një gruat një biznesmenit. Zura një gruat një biznesmenit ti, për shembull ti se njeh ata fare. Po, po, po se Nuk po flasim për gra shokësh tune, e për gra hadha shobish, e për hadha. Ne po flasim ti tani zurë një femër. Ti nuk e din. Mas disa kohësh e merr vesh ti për shembull se ajo është e martume. Edhe ajo ka burrin boss. Ti më përpara, do marrësh kontakte me ato ti, apo të shesësh drog. Burra është, më fol mua varikarin, se të kam morinat pas te unë. Si, do marr kontakte me gruna ti, gruna saj? Jo të saj, të ti të... Ha, E po, tani burri vetë shet mall thotë. jo shet madhër, ti të preferoje të maje gruan i biznesmenit dashnore, apo të shiqe drog. Unë Allah të bëj punën time, Allah s'vare nga njerëzit, Allah, unë vare nga vete ime, fratello. Unë vare nga leku im, kam 1000 euro, kam 1000 euro në xhep, kam 10.000 euro janë të mia, Allah, nuk vare mu nga leku tjerëve. Unë lekun e bëj vete, fratello, nuk do marrin atë në karë se do m'japi mua e lekën, se do marrin gruan e biznesmenit, do shi atë se do m'japi mua 1000 euro me shku me tallkarët. A kupton? Tani që se më thot mua hajde më qi t'jap 1000 euro, qi unë vë, se që them jo. A kupton? Po të po them unë. Shira, do të hajde më qi t'jap lekë, qi unë, s'ma karin. Po unë varem nga lekët e mi, Allah, nuk varem nga njerëzit. Unë qa bëj, bëj vetë, që pse gjithë jetën, Allah. Je për naj punë të janë nga Anglia. Ha? Mm, a? Je për naj punë nga Anglia, the. Po Gordo nga Dibra, njefti? Ka? Gordo, në njef Gordo nga Dibra? Kush është ai? Gordo, Gordo nga Dibra, që kanë kam Kolumbi, e njef? Jo, kam. Ha? Nuk njoh asnjë vëlla nga Dibra. Dibrane pra që rinë Kolumbi. Po s'është modifikua ajo është në gojën tënde që ke thënë, pse s'u modifiku, pse mashtron. Bobe kalamaj, ti s'është nga goja jote ajo. Ha? Edhe unë ta fshi direkt. Nëse po flas me njani. Qa thunë? Nuk njoh, nuk njoh asnjë bish nga Dibra në shok. Po qa bona ne nga Anglia, kena i punë e gjë ne. Nga si gjë robi. Po kam parë këtu në TikTok zihesh me gjithë, shahesh me gjithë, ama, po çfarë arsye, po ko, me kalu kohën, s'ke çfarë bën. Ha?